Atëherë tani do të ecim me ritëm që kemi dy kronika, Aulona, por le të shohim të parën se zotrin Luena Miftari na është bashkuar këtu në studio dhe flasim për kulturën këtë javë në Shqipëri dhe jo vetëm sepse përfaqësohemi në Bienalen edhe në Eurovision. Pra nisim me Teti Papavramin që ka një rikthim në shtëpish. Me të mbërritur në Tiranë, hapi kutinë e tingujve në shkollën ku mori mësimet e para. Teddy Papavrami e mori violinën dhe nisi të luaj, pikërisht në sallën ku shqiptarët filluan të besonin në magjinë që ai sillte përmes muzikës. Këtë herë luante sonatat e Beethoven. Beethoven është një nga kompozitorët që të çon vërtet në majat e thellësisë, mbase sigurisht edhe nga siç e that, nga izolimi dhe nga izolimi për shkak të problemeve të digjimit që kishte, edhe personalitetit të tij që mbase ishte i vështirë, po megjithatë veprat e Beethovenit, mbase si gjithë veprat e muzikës, mbase veprat e artit, në përgjithësi kanë gjithmonë diçka shumë mbushlluese. Ndjej një fisnikëri të paparë tek Beethoveni, edhe është anën njerëzore, edhe me rëmbim, edhe me padurim, po edhe me urtësi, nuk e di, është një mbështetje shumë e madhe në jetën time dhe si në jetën e shumë muzikantëve. Pas një divorce, ai ka rigjetur dashurin, e pas përpjekjeve të vazhdueshme me drejtësinë e shpirtit, Teddy Papavrami tregon si ndikuan këto sonata në jetën e tij. Që një periudhë e vështirë e jetës time, ku pikërisht në fakt kisha momente shumë vështira, po ku muzika e Beethovenit më ndihmonte shumë, edhe e dëgjoja edhe në momente ku as muzika vetë në fakt nuk mund të mbaj dot, po e kisha gjithmonë parasysh edhe në fakt në atë kohë isha goxha i mahnitur kur mendoja se si ky njeri që ka njohur vujtje tmerrsisht të thella ka arritur të shndërrojë ato në një mrekulli kaq të madhe sa muzika e tij. Edhe kjo më ndihmonte. Tani është një periudhë më e mirë për mua dhe jam i kënaqur që po kthehem këtu për të transmetuar këtë muzikë. Ai ka performuar mbrëmjes hënës në Tiranë për një publik të zgjedhur, shumë të veçantë, siç preferon ta quaj ai, publikun që në këtë koncert e ka duar trokitur duke rikthyer atë 3 herë në skenë. E pra ky që ti Teddy Papavrami, se kështu është kur do të japësh shumë ritëm edhe nganjëherë dhe ngatrohesh. Dhe Lula në fakt ishte shumë i veçantë dhe mua më pëlqeu shumë kronika sepse zbuluam një anë deri diku edhe të panjohur të Teddy, edhe ai ka folur her pas here për jetën e tij, por jo kaq hapur. Jo kaq hapur, nuk ka folur asnjëherë. E nisi në fakt me koncertin e parë në lidhje me Beethoven kur ishte në nëntor, kur tha që ishte ndarë dhe kishte njohur një vajzë të re, një instrumentiste të re, një pianiste, e cila ndërkohë i është bashkuar aty edhe në jetën personale, jo vetëm në skenë, por rrëfeu këtë radhë në këtë koncert, edhe faktin se sa e përjetoi divorcin, se sa e vështirë ka qenë ajo periudhë në kur ai mësonte dhe regjistronte Beethovenin bashkë me Frederik Gi, i cili e ka shoqëruar edhe në këtë koncert në Tiranë, por që po themi e ka tej kaluar tashmë duke ardhur dhe duke esë. Në çfarë formë vinte ky rrëfim, nëse mund të të pyes? Ky rrëfim i kësaj gjëje personale, siç është një divorc. Pa diskutim. Teddy Papavrami ka sjellë në Tiranë, do të sjellë në Tiranë realisht 10 sonatat e Beethoven. Në fakt ka zgjedhur që në koncertin e parë, që ishte në nëntor, të zgjidhte diçka më të gëzueshme për publikun. Në koncertin e dytë, në fakt ka zgjedhur sonatën e dytë, që është nga rinia e Beethovenit, e shkruar dikur, sonatën e 7, e cila është pak më e pjekur, edhe për një publik shumë të zgjedhur, dhe sonatën e 10 të Beethovenit, që është në momentin kur Beethoven izolohet sepse nuk dëgjon më. Dhe prodhon muzik në një moment krize, si të themi. Pikërisht këtë paralelizëm ka bërë vetë Teddy Papavrami, ka gjetur dhe vetën e tij. Dhe në një farë mënyrë në momentin e Beethoven, shihet që e ka studiuar Beethoven, ka hyrë
Brenda Beethoveni, po themi. Kam përshtypjen se ka më shumë se 7 vite që nga momenti kur ai nisi të punojë me pianistin François Frédéric Guy, me cilin ka ardhur në Tiranë dhe besojmë se do të vijë edhe një herë tjetër për të plotësuar gjithë ciklin e Beethovenit. Dhe në këto 7 vite ka përjetuar gjithë këto ndjesi që ka kaluar edhe përmes notave të Beethovenit. Kanë regjistruar një CD bashkë dhe sot është koha që ata ta transmetojnë në gjithë botën. Shumë interesante kjo. Mua më ka bërë gjithmonë përshtypje tek Teti sepse gjithmonë ka qenë një violinist tepër ose një artist më saktë shumë i kompletuar, po dhe pak i tërhequr, asnjëherë shumë jo detyrimisht për që në qendër të vëmendjes, edhe muzika që bën është shumë e fishme, ka vazhdon të ngelin atë klasin e muzikës klasike. Ke vënë re që të fjalës. Po pra, pa padashur të kërkoj me do e mos vëmendjen. Edhe kjo se duket e ka vazhdon të ngelet shumë shqiptar në mënyrën se si bën muzikë dhe me sa duket edhe zgjedhja e Beethovenit pastaj. Po pa disote. Edhe do të jetë edhe për një koncert të tret po me Beethoven, pasi sonatat nuk janë luajtur të gjitha, por besoj se do të jetë po i këtij niveli, po themi. Në rregull, megjithatë kemi edhe një tjetër ngjarje në kulturën shqiptare, kemi edhe prezantimin në Bienalen e Venecës. Kështu që ndjekim një kronikë edhe më pas, e ndjekim kronikën. Një kozmos artistik për të gjithë ata që besojnë në ëndra. Kjo është tema që ka zgjedhur Shqipëria për edicionin e 58 të Bienales së Venecias. Shqipëria përfaqësohet me artistin Ndrian Zeneli dhe video instalacionin e tij. Ndoshta kozmosi nuk është aq i jashtëzakonshëm, kuruar nga Alisha Nok. Pavioni shqiptar u hap në fundjavë në praninë të artistëve shqiptar dhe të huaj e nën vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Ky pavion nuk përfaqësohet vetëm nga unë, por përfaqësohet nga shumë persona, spari nga këto 5 herojt, fëmijët e Bulqizës, të cilët kanë ndërtuar filmin së bashku. Kjo vepër për mua dedikohet atyne personave që akoma besojnë në ëndra, edhe kërkojnë çdo ditë me shty limitet e tyre. Vepra e Adriantit flet për një realitet specifik të Shqipërisë, të Bulqizës, të Kromit, që uton nga zemra e malit drejt kozmosit. Ceremonia u çel nga Ministra e Kulturës Elva Margariti, sipas së cilës është bukur që Shqipëria prezantohet në këtë kozmos artistik me një vepër që lind në Bulqiz dhe te kalon kufit lokal për të përcjellë një mesazh shumë universal. I bashkohemi këtë vit Bienales me një hyrje të dimensioneve, dhe këtë Adrianti e ka bërë në një mënyrë të jashtëzakonshme, duke na lidhur nëpërmjet historive të përditshme të qytetëve të vogla dhe duke sjellë ato në aspekte bashkohore, në aspekte të artit të përditshëm edhe të bukur. You Live in Interesting Times është titulli i edicionit të 58 të Bienales së Venecias dhe i referohet një mallkimi antik kinez që evokon kohra pasigurish, krizash dhe kaosi. Në Bienale marrin pjesë 90 shtete. E mirë, me këto imazhe të Venecias është kënaqësia dhe muzika tradicionale që vjen. Por Bienalia gjithmonë një po e quajm një ngjarje e jashtëzakonshme mbar botërore me vëmendjen e të gjithë botës, kështu që është një shans i shkëlqyer për Shqipërinë ta tregojë veten apo jo. Po, në fakt mes 90 përfaqësive të gjithë botës është një shans i mirë, jo vetëm për treguar që ne mund të bëjmë art, edhe pse një vend i vogël mund të bashkëpunojmë me vende si Franca, të kurojmë, po themi, imazh apo vepra të cilat i flasin shumë Europës, po edhe botës për jetën e shqiptarëve këtu. Kështu që besoj se mund të bëjmë gjëra shumë të mira dhe besoj se ky është një pavion shumë i mirë i Shqipërisë. Pam edhe artistin ton, Ndrian Zeneli, ti si mendon, cilat janë pikat më të forta të tij në këtë bienale? Pse do të rreqim më shumë dhe vëmendjen e atyre që ta vizitojnë dhe që kuptojmë, nuk janë shqiptar, po vinë nga gjithë bota apo jo. Pse duhet të shkojmë pikërisht? Flasim, në fakt flasim për jetën dhe Adrianti sjell në dy video të ndryshme dy botë të ndryshme krejtësisht të kundërta të shqiptarëve, metalurgjikun e Elbasanit
që ka qenë një perandori e madhe dhe pushtetshme dhe tani është e rënuar, po themi, por sërish ka njerëz të varfër që shkojnë aty për të nxjerrë për pak bukë, për mbijetesë, por po ashtu edhe Bulqizën. Dhe Bulqizën e sjell përmes pesë heronjve që janë pesë fëmijë të vegjël, që realisht duhet thënë ne jetojmë në kohë trazirash, ne jetojmë në kohë, por gjithsesi përpiqemi të mbijetojmë. Dhe Shqipëria është një nga këto vende që jep këtë mesazh. Kam përshtypjen se përmes këtyre dy video projektorëve që janë instaluar tashmë në Venecia, por edhe për imazhet që ka përcjell Drianti përgjatë punës, gjatë realizimit të punës, të gjitha këto do t'i tregojmë botës që ka një jetë interesante, një jetë përpjekjeje në Shqipëri dhe për të njohur përtej asaj që zakonisht njihemi. Kjo është një vitrinë e mirë apo jo? Patjetër, gjithmonë është çdo shans për ta treguar veten, sidomos kur mund ta tregosh veten përmes artistëve. Ka dhe personazhe të tjerë që na e tregojnë veten tonë tek ata, të cilët do donin mos ishin. Po ky është shansi i mirë. Drianti jep edhe mesazh për politikën. Në fakt ndodh shumë rrallë që Shqipëria të përfaqësohet me një vepër që nuk i bën elogje politikës apo shoqërisë apo kemi pasur historisë polifonie. Kemi pasur historisë polifonie. Kemi pasur mikpritjen përmes dyerve, një Tiranë të shtresëzuar, po themi që ndryshon gjatë gjithkohës. Sot në Bienalen e Venecias Shqipëria është kritike, kritike për shoqërinë, se si mundet i lë fëmijët në Bulqizë të punojnë, kritike për politikën, se si e ka shndërruar metalurgjikun, kritike për gjithçka, për prindrit, për fëmijët, që ndodh shumë rrallë që ne të reflektojmë përmes artit. Drianti e ka bërë këtë në këtë bienale. Çka është edhe një mision i artistit.